Sa herë që shkojmë me pushime, gjithmonë harrojmë se çfarë ndodh. Kur ke shkuar ti me pushime, ti je në punë çdo vetë. Po veç që quhet emisioni pra pushime. Po ja pra kaq. Vetëm ne na thon kemi punë luksi. Hajde tani. Na çon në Shkodër Florian Gjini. Do të shkojmë në Shkodër. Do të shkojmë në Shkodër se ndërkohë që kërkonim vendet më të bukura të Shkodrës, ne takuam një thesar të humorit shkodran, Besnik Çinari. Ai që tan Shkodra e njeh Besa, Besa që me batutat e tij në sofrat shkodrane gjithmonë ka bërë çdo familje të gajaset jo edhe batuta, të mbaj barkun batuta, me dorë. Off the record, ato që ne si shihnim. Pa, ashtu pra, si që Besa thot, ata kanë bërë art. Ata kanë bërë art. Por çfarë thot për artin e tanishëm dhe jo vetëm, çfarë thot edhe për vlerësimin e artistëve të cilët... Të gjitha, janë të gjithë kurios për ta ditur se çka thën Besa. Ne kemi qëndruar gjatë, kemi biseduar gjatë edhe... Do tjetë një ndër intervistat më nostalgjike dhe të bukura që kemi mundësi të ndikim pushime në të. Keni mundësi të shioni dhe ju, ndiqeni. Jemi në Shkodër, jemi te kafja e teatrit që është në një nga cepat pas teatrit. Edhe kjo është kafja ku aktorët ashtu siç kanë ndarë orët atyre në sken, kanë punuar në sken, kanë kaluar dhe momentet e tyre teksa kanë konsumuar një kafe. Gjithmonë në këtë kafe. Nuk ishte ku ta gjenim tjetër Besnik Çinarin. Kënaqësi që të kemi në pushim anë top. Kënaqësi. Edhe jemi të dy të emocionuar që më në fund na rikthehen ca kujtime të bukura. Ja. Edhe ju, ju falenderoj ju edhe televizionin tuaj për këta intervista që merr me artista me personalitete të ndryshme. Sa e pasuron edhe e kolaborar këtë, që në kena me dhe këti, të shqetë është i famina e me kohë i këtë intervist. Unë se s'kena shumë, s'kena dalë shumë këna. E larkë që më të jo ditë të koma. Po mirë me, po se kohë. Besnik, unë jam brezi 86-ës, edhe jam rri dhe jam eduku me humorin që ju keni sjell, me tekstet që sillnit, me mënyrën se si interpretonit. Mbaj mend edhe vogël që të gjithë njihnim bashkë me Zyliha Milotin të pandashëm në skenë, na keni dhuru kaj shumë momente të qeshure, nga jo kohë deri më sot. Si e ndjen ti humorin? Humori është në thënë që kur maran humori, fillon banaliteti. Mirë, po nuk kanë fajt disa trupat, disa, për Shkodër për shumë, e ka të furnën me dy teha. Nuk ka nevoj me përdor banalitet hesh. Se pse po më marrë, thomë në dy, është si e thashon, pse marrë shtu si e kam pas mëmë, unë fakt e kam pas mëmë, me e thonë për mi marrë vesht, është si e marrë vesht ti. Në këmëtëm, po është vetë e furnë në Shkodër në shumë, që preston shumë për humor. Për shumë që për e thamë, për shumë që këtë datë të që s'ka unë në skenë, me sinër artista ka në zjerë, artista të maja. Në? Qëfar kujton me nostalgji nga koha e fillimit? Unë kam zjetë këtu artistat më të bëjë jetë Shkodrës, për të janë më të bëjë jetë Shqipnisë. Ashtë fati malë, sigur i zjenë këta. Në? Po është edhe pak si rëzikë, se nuk mundësh me qohë. Kur zjenë ti asët më të mirë Shqipni, si mundësh me qohë ti? Po me vështirësi është të nëshme. Është me të lindë në kja punë. Aktori si nuk shkërun për shumë vetë, si që nuk ka humor në tavonin vetë, a i nuk është humorist. Shumë role, kur keni fillu, si që thate dhe vete, keni pas të vështirë se shumë personaje të vjetër në atë kohë që kishin investu në humorin shkodran. Ku mendoni ju që spikatët? Qëfar e boni publikun shkodran, po gjithë Shqipërinë që besin Besa ta të dashuroj. A ti të si është mëna si së shmirë me forë që të tanë, po për me që pëm pëtë. Ne këna pas rogat shumë të vogla. Shumë, shumë të vogla, që shë rogë. Vashdo në tjetë një problem. Po, unë jam pension, kam dalë pension të Mi, mi, së në artë. Pension, pension e rojë është po pushë, se me pushë kë rojët kanë moshëm pension. Edhe së pranove asë policinë, madje. Edhe... Në kanë masakru në drejtim të pagesave, por fitoria më modhe për një artisë e një bateri, është me ka pensionin të dashtë populli.
kjo s'ka vlerë, as rroga, as titulli, as kjo gjën s'ka. Pasonia ma madhe për një aktor është që ke ka pensionin, ke dënë pension, tu dosh të tanë populli. Kja shpitora madhe. Kur e arrita? Më thuj pak, roli i parë që... Zëtë kam më shpajnë mandë, shkëm kam përnu 38 vjetë të profesionistë. Nuk e majnë mëndë se ku që i rrën ka kënë e shumë se nuk kam shkru vetë. Edhe kur shkru në vetë, si më thamë, mund është me pas jetë zetësi. Ju vazhdojnë jetë shkru? Na s'kena prej halli shkru. Se na në faktë se kena se marim rogën me shkru. Na marim rogën me interpretu. Ju keni shkruar humori ka qënë edhe tenton sot, nuk e di sa ja del, jam e sigur që ti ke një opinion shumë profesionist në bikë të qështje, po... Humori ka qenë gjithmonë sa gazmor, edhe sill të hare, edhe të qeshura në familje të kësa ne e shionim, po aqe dhe aktuale dhe thumbues, edhe prekte plagë të aktualitetit edhe atë qëfar, duket sikur edhe sot në ato shkrimet e tu atëhere po, e përjetoj. Po, shikur, mujnë mi thonë që popullë për shamu, e strada janë qëjtë dikur fshikulluse. Fshikulluse është qëjtë e strada për para. Ella është qytë strada profesioniste e Shkodrës. Masi kam hinë punja 2 vjetë, unë ka vitë 85, është qytë teatri e estrada e Shkodrës. Ka kuptim thelga, e? Në fjallë nuk është estrada, rruga, për është teatri e estrada. Në me kuptim është da jam. Në të gjekur humorin sot? Sot? Ja. Këtë kuj? Atë që bëhet? Që etiketohet si humor, thritet si humor. Ti si është muna, është e fështirë shumë atë që bëjnë ata. Është e fështirë në dalë, njëherë një javë në dalë, është shumë e fështirë. Por, aja është formati. Dizjona janë të na. Forma dhe përmajtja, Stanislavski, Brejtri të janë. Forma dhe përmajtja. Të shpërmajtja është forma. Ate janë forma se ja kam lytë unë për shumë. Thojnë, kam kriju 15 figura. Asë një figurë shëmë krijunë. Unë kam kriju veqë vedin edhe gjysë figurët shtesë. Tanë aktorëve, tanë rajmë. Tanë thojnë, kam kriju figura. Ne këna pa tanë filmet komik i venitëri, Fernandelli, 20 filma, humoristi maj ma francesë njësaj. Unë shumë kam pasë një vetisë, kam që e shkorë. Êshtë vetisë shumë e mje, jesaj kam pasën. Po është duhet të kënë, unë plasë për mëndi aktorë të eri, së shpesh për vedin, se unë kam kriju punë. Unë s'kam që e shkurë në skenë. Shkoptim ka ti delë me mamë e që e shë vetë. Shkoptim ka. E s'ka. Të bezdis kjo të kartistë të rinjë? Spana e nuk banë. Njëherë, top gazi njëherë, një moment, një problem pëso. Pa ja, me... Se spana për emë në unë. Qëllim vetë vetë e emision i përnaqëm, tanë kohën të qeshë. Pa, këta më. Mësu popëdhe i me të veti tonë dhe shi me të qeshën, që shkarë. A e qëka dhe e qeshën? Pa bolë, se... Na në thëjmë në në shkodë të tu, po thë në rikullën, po thë dashnjoren, ne i thëjmë në rikullën. Po thë dashnjoren se ikona asaj, jësat kone ty. A ka pas, sigurisht për çdo artist, ju duke qenë se keni shkrujt edhe vetë, skeqa, a ka pat në i skeq për shumë që ndo një regjizor ka qenë skeptik me ju a vendosë? Dhe ju keni insistu deri në fund, po ka pas një sukses tjerë zakonshëm? Jo, mos ka ngele dhe ndonjë një pishman. Se ka nëshru format, ka nëshru. Jo, në atë kohë, fjasku që. Përshama, 30 vjetë demokraci, po? E këmej është familiarizu shumë aktori me regjizorin. Po? është familiarizu, është më një, për i përdit ka vetonë. Për bora s'ka kanë një. Se? A kanë regjizori, kur ka një regjizori në studio, për shumë, nësë këna pas dhejtë me pitë dohanë. A i që ka pitë dohanë, ka kënë përshemë me pitë dohanë. Dohanë s'ka gjatë prohë, kënë kënë regullë dhe strikte. Kënë kënë regullë dhe të pomë që këto në teatër. Në ti që kësha kënë teatër i Mizjeni? Teatër i Mizjeni ka kënë, që kur ka marrë një kërë familjar të biletat, të ejten, që qështonën me ardhë, me familje, me pashfaqen, ka kënë evenement në familje. Kanë shku gratë me banë floktë, në lyë. Jënë vesh me kostumet ma të bërë, kostumet që jënë përdur për dasëm. I ka dhënë teatrit të rëndësit? Nuk ka kështë me qizë me këtu, me adit dasëm me puma. Pa kënë tërpë. Si ka pra nuk është me puma këtë shkru me, e me adit dasë për i të zë. Unë kam bëjë një këtë ditë mirë bërshatin.
që ishte ministër i jashtëm, i jati kryetari i Komitetit Ekzekutiv të Shkodrës, Sulejman Bushati, të nxjerrë roja se ishte shfaqja, në lojën fëmijët nën 14 vjeç. Ai ditë mirë ishte 19 vjeç. Ishte kryetari i Komitetit Ekzekutiv të Shkodrës, ha? Dhe nuk u leju me hyrë. Ej, e që e hama e du, dhe disa kushëri këtu. Që para 90-ës, pastaj pas 90-ës, pastaj pas 2000-shit, si i kaluat gjithë tranzicionet bashkë me vështirësitë e veta? Keni luftu shumë e mbaj gjallë vetë humorin edhe teatrit. Në këne orë ndër një anë këtë jetë me vujtu qytetin tonë në kalorë që që shkodër në Shqipëri. Së në me më shkujtë shumë një shtetit në Gjermani me punu, unë në të pastrusë. Se i mëngaj, unë jam një prodhim ma dhe një shkodër. Unë e shokë të mi. Po të të konkur shumë ikë? Pa që kanë ikë, nuk mënda me ikëna. A di kush është se, thoni ju shkodëran, jeni me nëmë, a di kush është shkodër? Shkodër është një nocion geografik, si nuk qëhet asë një vend i botës. Nuk e ka këtë që ka shkodër. Më të përshë që ojdo volte, një qëtet për shkodër. Ka pas në një moment kër e këndirë vetën detyruar që t'hiqe dorë? Ja, e Hektor se ka mëndu kur. Hektorja se ka mëndu se e kam ditë se këtë populli në atë tanë këshuarve. Po sot sa i vlerësuar në diesh? I vlerësuar për e popullit, thashur që ka pasoni më të madhe se me të vlerësuar popullit, e ka të nevojshme si të mos aktorje së rrasë. Aktorje, qëto aktor, qëto njëri ka nevoj për një grutë nërshme, qëto me i që martohet, ka nevoj për pas grutë mirë, grutë nërshme. Aktorët e kanë matë nevojshme, se janë lidhën me tronin, me punin, me prodhimtarin, po me pas një grutë kese, që mund është me datë, një delë këtë skenë, që me datë, një kemë anë dhe gruja. A ko pëtanë, du të më shtiru, a këta? E, dhe, batë e shëpashtë edhe vendi si banë, si është vendi, batë të vendi. Po shteti besni? Shteti e zërër në drejtin të partit e kulturës. Zero? Me bishtë. Zërë më mje kesë me në thamë shtë në këtë formë, po. Zero. I pa të rrëhë koshtë një kryetarit bashkisë për një një 15 derë. Shtë i pa të rrëhë një vërashu. E ta marshet kesin të me. Të mëraj mandati, po ardhë me bo një takim martista. Fjalla ju i ka pesh, po. Unë do doja t'ju pysja pak edhe në të fundit, marrëdhënien tuaj shoqërore me Gzim Krujën. Nuk ka shumë që Gzimi në fakt është ndarë nga jeta, megjithatë publiku e ka dashur po aq shumë. Ju keni qenë shumë shok bashkë, uleshit e pinit kafen shpesh këtu. Gzimi më ka marrë mu, kur nga më kenë ife ju, më ka marrë normare vetë në fabrike dhe duanë cingareve. Pa ka pas festival Estrada Shkodra, që kanë konkuru tanë e stratë për profesionistën Shqipëris. Për të shfarë, kësim këmë e ka një nga ata që ka pas një prodhëndarit madhe, e ka shku tërkatër modë në komedi. Për në nëmë dhe parodije komplete, intermezzo i thëjmë në gërisë humoristike, shkëndije i thëjmë tërsi, shkëndije humoristike. Për në një ata, edhe ka avan shumë, një artist që s'ka kanë kur profesionistë, dhe që ka njofë tanë Shqipëria, është shumë e vështirë. Po ju emocionoheni në fakt, kur edhe përmëndim Gzimin? Po Gzimin të është e kam pas, shakje të bua kalu për ditë me i bishiklet bjankë, të është mungën, a i kalim aty mungën. Po aty kena qesh, kena fol, kena hana, kena pi, ka kënë shumë i lezeqëm, edhe në tavolin, ka kënë njeri shumë i nërzik, po ka pi smonje, si s'ma ka marrë mene, se nuk bëhet 90, po s'ma ku taj, pak në banë 90. Po që 80-81, Besa, ne do qëndronim bashk, edhe unë edhe Floria, me sigurt, edhe publiku që të të ndje nga shtëpia. Me orë të tëra, me ty veç të flasësh e të një gjëmë duke folër, se të gjithë ka një nostalgjit madhe për artin që ju keni bërë. Besa, ne me orën kishim vetëm një dëshirë të funit. Po. Diskutum edhe folëm edhe për disa probleme. Po publiku dëmë që këtë intervjis të mbyllim me pak humor. Një Barcelet, një skeç, një element. Humoristi nuk qesh vetë. Nuk qesh vetë. Skeç më stuj se skeç i mojë veti. Si dushti, si dushti. Nga të rrëve një tiranës, një korqar edhe një shkodron. E ke qa. Tiranës, korqar, shkodran. Kush e pinë ma bugur alkoholin? Kush është ma...
Qefli. Qefli. I thot i goqori, ne e pi me oping. Oping. Me kut. Qapini, thot, tjeron se jo, mora. Qapini jo, mora. Me pi, thot, pi, ne tjeron se të më rja. Ne aq shumë pim, sa kur du më shku më shpit, në zem shpin tonë, prej pijes. I thot, qapini, thot, ju shkodronin. Qapini, pa jo tjeron se me pi, thot, pi, në dhe. Si kur shkojmë shpithet, shohim grunë, dhe, edhe thëjmë, ku a kam bëj këtë seks, seks bombë. Bënda shni një tjeron se, e bëgur, e mirë, me një shkodron. Pyta ja, ku i jetë, dhe, dashni, dhe, pa prandëra në shkodër, po mërë se, unë, dashnija që në majet malit, jo në shkodër, dhe, ku a ki shpinë, shpinë dhe dhe kam në mes Shkodrës. Mes Shkodrës. Vinë të në Shkodrë, mes Shkodrës, me i zhjesh nga dy pia, ca parrutë, ca si dhe i mga. Kur, delë prej Shkodrës, makina. Vitëm qumën, dhe. Pa të kam thanë, dhe kam në mes. Po prapo, pa të mërë, dhe ecë, fshati mes. Ashtura e Karamamut pashë për fshati. Fshati meset. I këto dhe kam shpinë. Shqipon të t'im këthën, unë nga marrë vesh për mes qitetit. Ja, unë të s'kam dalë në fjallë, dhe në mes e këtë. A jena në mes. S'kam rejtë. S'kam rejtë. Po kjo tjeron se nga qëtë do të i nështërojt jetë fshatit në mes. Pa. Vjarë ishte kërë e mjërë shreta, i të thëtë, hajda me nëse, thëtë, e mësoj, thëtë, me i mjellë. Lopët, pa. Dele. Dele. Hajde me mësu, thëtë, me i mjellë lopë, ta dele, thëtë, sur, thëtë, sjetë, e gjithë molë. Shkan fkja shvetar, duhet me i pik uje me kove me shtore. Shkan e me mjell, i thot, nanë, thot, he. Nuk qëtë pike në qumë shtet, nuk e qëtë pike. E shep kjo, u të të rafika, thot, ki ka pëdashin. E një gjopë dhe më shko dhe ti në iherë në fshatë, mëjë. Një për ti, një shko në rronë. Ne u knaqëm shumë dhe për një gjemi shumë të lumtur që e kemi një intervist edhe morëm gjithë emocionin me Besnik Çinarin. Na me lumtur që janë brizit 86-ës edhe të kam arritë. Në shodhe jeni mirë edhe ju. Ndërsa unë jam i lumtur që jam brezi 94-ës, edhe prap me humorin tatë kam qesh pa fund. Unë jam i lumtur që kini amaj në Shqipëri. Si rrini këtu. Te fjallë sa është bom maraton e guri përshën maron dhe në vetë. Unë vjenë mjetë që s'kini ikë. Edhe nëse jam e një vetit si pikësënim me elonë Shqipëri. Shqipëria ka nevoj shumë për ju. Ka nevoj ma për ne, në natë vjetër. Shqipëria ka nevoj për vitalitet, se ka një ikbal. E vërtet. Sot me ikbal. Mirë. Kaq. Si vajzë e tavolinës, duhet të ambyllësh intervistën. Una, faleminderit. Ishte një knajsi undjeve si veshka me zdjamit. Besoj që keni qeshur dhe ju me barsaleta që na tregojnë në Besa. Besa që kaq shumë e kemi dashur edhe që të gjithë jemi rritur me humorin e ti bashkë me Zyliha Milotin, ku të gjithë mendonim se ishim partner jete, jo vetëm arti. Aq bukur e kanë shkrirë humorin me njëri tjetrin, por jo vetëm. Kanë ditur të mbajnë grupin edhe artistët shumë të ngushtë lidhur bashkë edhe gjithmonë i kujtojnë me shumë nostalgji. Ato ko, por mos haroni. Duhet t'i vlerësojmë sa i kemi mes nesh. Edhe të vjen shumë kesh nga ndonjëherë kur shes se sa të lën ashtu në harresi janë ata cilët me të vërtet kanë hedhur bazat edhe themelet e artit edhe të humorit në Shqipëri, por jo vetëm. Mirë do të ishte që të kishin më shumë vëmendje edhe më shumë mbështetje edhe më shumë përkraje nga gjitha institucionet. E tha shumë bukur Besa në fakt. Artisti e do artin e tij me zemër, kështu që nuk do të largohet në asnjë moment. Ajo është më e madhja, duartrokitja që i jep publiku. Atë tha kam fituar në jetën time. Dhe ku e pinte kafen? Gjithmonë pranë Migjenit, teatrit Migjeni. Tek teatri, edhe ne aty ishim për intervistën me të, një intervistë që e shijuam shumë dhe urojmë ta keni shijuar gjithashtu dhe ju në nostalgjinë e rrëfimit të tij. Ne miq, ashtu me zemër, siç ata e donin artin, ne ju duam ju, kështu që ju presim sërish nesër dhe ju themi mirupafshim për sot.
Ne vazhdojmë që të jemi në kërkim të perëndimeve më të bukura, mos harroni ritransmetimin në orën 23:00 në Top News dhe të nesërme në 12:30 në ekranin e Top Channel. Ky që po shohon tani si perëndim është e vështirë të mos jetë më i bukuri që kemi parë deri më sot. Kështu që po ju lëm ta shihoni dhe ju mirupafshim, shihemi nesër. Ciao, shijojeni. We'll be right back.